Në nder të 100 vjetori të krijimit këtë të diel në stadiumin Flamurtari, është zhvilluar një ndeshje futbolli mes ish futbolistëve Vlonjat dhe kombëtarës e viteve 80-90. Për organizimin e saj kontriboi më së shumti ikona Vasil Ruci, ndërsa në shkallët e stadiumit kishte mjaft të pranishëm. Flamurtari është emblem, Flamurtari ka një histori të madhe. Parën gjë që duhet të përgëzoja janë ata që lindën ekipin e Flamurtarit, të gjithë protagonistët që ishin brenda në gjatë gjithë kohës tek Flamurtari, në qëfë se do një të gjeni miqë, shumë kollaj gjeni në futbol, në sport dhe në artë, i bëni miqë të mirë. Në këtë ceremoni kishtë tëftuar edhe personaj nga bota e artit, ndërsa nuk munguan as ikonat të viteve më të hershme se 80-90, si që ishte dhe rasti me Gjit Haxhiut. Pavarësisht se ishte në program një ditë feste, në stadium nuk mungoi një incident i vogël. Pasi ndeshja mes ikonave ishte programuar në të njëjtën orë me stërvitjen e ekipit Flamurtari. Me ndërhyrjen e presidentit Sinan Idrisi, kjo çështje më pas u zgjidh.